Më datë 21 mars të vitit 2023, kam bërë publike disa dokumenta në lidhje me mungesën e fondeve për financimin e ndërtimit të inceneratorit të Tiranës. Kur u miratua kjo kontrat koncensionare, si pas propozuesve fillestar, përfitimi kryesor i shtetit ishte se kjo kompani zotronte me kapitalet të sajat 120 milion euro mjaftueshëm për të ndërtuar inceneratorin të cilin shteti me fondet e ti nuk mundej dot të realizonte si vepër. Me këtë argument u zgjodh edhe skema e PPP-s. Por çfar thon dokumentat e publikuara nga ne vitin e kaluar? Në një dokument të datës 9 dhjetor të vitit 2022, kompania MM në Holland, Geogenics BV, i drejtohet kompanisë Ethos Management Asset Management Incorporation me adresë San Diego, California, përfaqësuar nga Carlos Manuel da Silva Santos, me një dokument të quajtur Project Summary, ku specifikon se totali i investimit për ndërtimin e inceneratorit në landfillin e Sharrës është 141 milion euro. Faza e parë e këtij projekti do të ishte 28 milion euro, nga të cilat janë financuar 22 milion euro dhe nevojiten të financohen me borx edhe 113 milion euro të tjera. Kur kam bërë këtë denoncim vitin e kaluar, i jam drejtuar jo vetëm organeve lizbatuese, por edhe qeverisë shqiptare për të prishur këtë kontratë, pasi është e miratuar mbi fakte të rreme dhe dokumenta të falsifikuara. Por çfarë ka ndodhur 8 muaj pas denoncimit ton publik të bërë për këtë skemë mashtrimi? Në ekran do të shihni këtë publikim zyrtar të Departamentit të Drejtësisë Amerikane, pra është nga Department of Justice. Konkretisht, zyra e prokurorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, distrikti jugor i Kalifornisë, në të cilin bëhet i ditur arrestimi më datë 13 nëntor i vitit 2023 i shtetasit Carlos Manuel da Silva Santos me funksion CEO i kompanisë Ethos Asset Management me akuzën e mashtrimit financiar dhe krimeve të tjera të kryera në bashkëpunim. Hetuesit federal që kanë bërë ndjekjen dhe më pas arrestimin e këtij shtetasi kanë deklaruar se ky individ, vetëm 29 vjeç, është personi që ka ngritur një skemë mashtrimi ndërkombëtare në bashkëpunim dhe me individ të tjerë. Kjo çështje ende vijon të jetë në hetim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga Agjencia e Homeland Security Investigations. Pra, të nderuar qytetar, që ta shpjegoj me fjalë fare të thjeshta. Kompania MM në Holland e inceneratorit fantazëm e quajtur Geogenics, tashmë në pronësi të Ikare Holding dhe Franco Tosi Mekanika, i janë drejtuar këti 29 vjeçari, tashmë me akuza zyrtare federale për mashtrim ndërkombëtar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për të përfituar 100 milion euro financim për ndërtimin e inceneratorit të Tiranës. Grupi i ekspertëve pranë Partisë Demokratike po vazhdon të analizoj shumë dokumenta të reja të lidhura me këtë çështje. Në ditët në vijim, ne do të bëjmë transparencë për fakte dhe dokumenta të tjera të reja që do t'i bëjmë publike. SPAK nuk mundet të fshihet më dhe të bëj se hirë për këtë aferë. Askush nuk do të kishte patur guximin që të hynte në marrëdhënie të tilla financiare pa garancinë e pagesave mujore të cilat mund t'i jepte fillimisht Edi Rama, e ndërkohë sot këtë garanci e jep i vetëm kryetari i Bashkisë Tiranë Erjon Veliaj. Të mos harrojmë se vetëm para një muaji në buxhetin e Bashkisë Tiranë Erjon Veliaj miratoi 12 milion euro pagesë për inceneratorin vetëm për vitin aktual, për vitin 2024. Unë sërish gjej rastin të bëj sot një thirrje urgjente drejtuesit të SPAK-ut, zotit Altin Dumani, të shfrytëzoj të gjitha marrëveshjet që ka me agjencitë lizbatuese në SBA e më gjërë,
të nis disa letër porosi në shtete si Çeki, Turqi dhe Kipro në lidhje me këto fakte të reja për hetimin e thelluar të kësaj skeme financiare piramidale, e cila tashmë është e faktuar për te çdo dyshimi që i kalon kufit e Shqipërisë dhe kërkon të fusë në territorin shqiptar fonde, burimi i të cilave ende nuk dihet.